Në Bibël thohet që njerëzit e parë i dhonin mbi 900 vjet. Shumë Mathusalemi 965 vjet, Adami 930 vjet. Dhe ekzistonte një traditë që thonin nuk ndërtonin shtëpia, se thonin pak jemi edhe do ikim. Ndërsa sot njerëzit me atë jetë aq shkurtër nuk naqen as me një shtëpi. Mbas shtëpisë parë do të blejnë të dytën, mbas dytës të tretën, e të katërt, dhe as mbaron asnjëherë. Dhe ju e kam thënë në një takim me të rritë e Tiranës njerë që jeta shpirtërore dhe të vërtetat e thella gjithmonë janë paradokse. Në ungjilli është i mbushur gjithë paradokse. Kush do humbi do fitoj, kush do fitoj do humbasi, i pari do i fundit i pari. Ky paradoks është këtë gjitha të vërtetat. Dhe njerëzit që jetojnë në dimensionin e përkohshmërisë, por nuk e shohin, nuk e gëzojnë as atë. Se janë gjithë në ankth. Ndërsa njerëzit që e shohin këtë dimensionin e përkohshmërisë, sepse jetojnë në dimensionin e përjetësisë, ata dhe e gëzojnë këtë kohë përkohshme. E shijon atë gjë. Edhe ju sot, për shembull, po të keni një hall, e të keni përkupuar, nuk e gëzoni më. As i dëgjoni më cecerimat e zogjve, as shikoni më bukurinë e natyrës, keni mendin atje të prekupuar. E njeriu sot është i prekupuar. Shpesh herë me gjëra krejtësisht kota. Jo vetëm që nuk i ndryshon dot, janë dhe gjëra që nuk i duan ndaj shumë. Prekupacione për këtë, për atë, për gjërat. Nëse njeriu e shikon veten si udhëtar, nuk i duan më shumë gjëra. Njeriu kur udhëton mundohet të udhëtojë sa më lehtë. Edhe ju tregova atë historinë që tash jetonin 900 vjet dhe nuk ndërtonin shtëpia, se thonin pak jemi do ikim. Ndërsa ne me këtë jetë shkurtër s'mjafton as edhe një shtëpi, po duan disa shtëpia. E sa më tepër të ketë aq më tepër i rritet prekupacioni. Sepse si duhen ato gjëra. Shpesh herë ne grumbullojmë gjëra më tepër se na duhen. E kjo vjen nga ankthi. Që lind nga lakmia. Të kem dhe këtë, të kem atë, nga pasiguria. E gjitha këto vjen nga mosbesimi. Nëse do kemi besimin e fortë, padyshim shumë gjëra do ndryshojnë jetë. Por qytetërimi i sotëm i ka bind njerëzit se kur njerëzit mund ta realizojnë vetë gjithçka. Nuk kanë më të syrin që kishin dikur. Tek ungjilli i Shën Joanit thotë një frazë që duket frazë thjesht, në lutjen e gjatë të Zotit, që është lutja më e gjatë regjistruar në Ungjill, Zoti thotë të fjalë: pa mua s'bëni dot asgjë. Nuk thotë që do bëni gjëra të vogla, po thotë s'bëni dot asgjë. Ne shpeshherë i lexojmë fjalët e Ungjillit, dëgjojmë fjalët e Ungjillit, por nuk ndalojmë tek ato fjalë, se çfarë do thotë. Pse thotë Zoti pa mua s'bëni dot asgjë? Dhe faktikisht ne s'bëjmë dot asgjë pa atë. Edhe kur bëjmë ne diçka ne kujtojmë se kemi bërë ne, po se kemi bërë ne. Nëse njeriu është më i qartë për këtë gjë, padyshim që e kërkon Zotin që të jetë më i pranishëm brenda jetës tij. Dhe besimin e shikon pak më thellë, se fatkeqësia e njeriu të sotëm, përgjithësi njeriu modern, është i ndarë, nuk është një, nuk është i tërë i plot. Edhe ne, shpeshherë. Ndoshta mund të jemi të ndërgjegjshëm ose s'jemi ndërgjegjshëm, por themi që besojmë. Dhe shpeshherë jeta jon tregon që veprimet që bëjmë ne janë veprime që nuk besojmë. Sepse nëse do ishte besimi vërtet, shumë gjëra nuk do i bënin. Dhe kjo është një lloj dyzimi që kanë njerëzit brenda. Të bëhesh shenjt do thotë që të bëhesh prapë një i tërë. Edhe në kuptimin etimologjik, fjala i shenjt dhe fjala i plot, ose jo i smur, i plot i gjithi, është e njëjta rrënjë. Qoftë grupin e gjuhëve latine, qoftë grupin e gjuhëve gjermanike, slave, në gjithë gjuhët e botës. E në shqip, pavarësisht se mund të jenë dy fjalë të huazuara nga grupi latin, po fjala shenjt dhe shënd, që është shëndet, është po njëjta rrënjë si fjalë. Sepse shenjti është e njëri që bëhet i plot, që do thotë atë që beson ai, atë dhe jeton. Atë është i kthjellët, ai mendja e tij është e kthjellët. Ose etrit e kishës përdorin një fjalë akoma më të bukur, i esëllt. Sepse shpesh ne jemi si dehur.
Dhe me të dehurit është vështirë të krijosh dialog. Ne s'kemi dialog me njëri tjetrin. Unë nuk e di sa përvoja mund të keni me njerëzit e dehur, po mbaj mend gjatë kohës që punonja në psikiatri, na sillnin shpeshherë dhe të dehurit. Dhe fillojnë bisedën me të. Në pikën që ti mendonje që sqarove, që sikur po mbyllet biseda, e hapte nga e para. E këtë mund të vazhdojnë. Po shumë vazhdonte, po njëtin që bëjmë dhe ne. Dhe kjo mund vazhdonte gjithë natën, po histori. E ditës tjetër, po të ishte i dehur, prapë po ashtu vazhdonte. Prandaj dhe etrit e kishës përdorin fjalët i esullt. I esullt është njëri që është i kthjellët në mendje, që dallon realisht se çfarë është. Kjo nuk është i proces i lehtë. Është i proces që kërkon vite, stërvitje shpirtërore, edhe një jetë shpirtërore. Për vetë faktin që ne nuk e dallojmë këtë, do të thotë jemi dehur shumë. Se kur je dehur pak dhe dallon pak. Ose vjen një pikë që desh, nuk dallon më, do të në rregull. Edhe me probleme, shpeshherë ku ka njeriu shumë probleme, për sa kohë ai e kupton që është smur, nuk është smur komplet. Në momentin që se kupton më që është smur, kjo gjë ndodh kur e tregojmë për tjerët ne vjen edhe për qeshur. Por kjo ndodh edhe tek ne vetë. Dhe shenjtërimi ose rritja shpirtërore kjo gjë është që dal nga dal duke bërë më shumë i esullt, e më shumë i kthjellët mendje. Jo ky lloj dyzimi që kemi ne. Dhe njeriu pastaj pajtohet me këtë dyzim. Edhe vazhdon një jetë, gjatë gjithë jetës së i dyzuar. Në një njeri janë dy persona. Kjo është personaliteti shumë thjesht ose i dy thjesht ashtu mund të jetë. Nuk ka njeri i preshtuar nga kjo gjë. Shenjtorët ishin njerëzit që e mundën këtë gjë dhe u bën një person ai. Dhe kjo vjen pikërisht kur njeriu fillon dhe është serioz në atë që beson. Për shembull, nëse ne realisht besojmë. E nëse ne realisht besojmë që jemi udhëtar, e gjitha këto gjërat, pse përpiqemi për shumë gjëra tjera? Shumë pak njerëz përpiqen që të jenë shenjtë dhe përmend vazhdimisht. Edhe prindërve ju them. Prindërit nuk duan që fëmijët e tyre të bëhen shenjtë, duan që të bëhen suksesshëm. Me pozitë, një avokat, diçka. Për shenjtërinë nuk e ka mendje njëri. Sepse besimi, dhe kur them besim, përsëri nuk e besoj. Nuk mjafton vetëm thjesht ta njohësh nga ana intelektuale që e pranon që ekziston një perëndi. Shën Jakovi përgjigjet shumë bukur në letër. Thotë ju thoni thotë që besojmë në një Zot, thotë shumë mirë bëni thotë. Edhe demonët besojnë. Madje po ta kisha shkruar në letër ndërshtoisha edhe diçka. Madje ata e dinë më mirë se ne që ekziston. Por thotë ai ku janë veprat e juaja që tregojnë që ju besoni. Sepse gënjen ky që thotë besoj, si ai që thotë nuk besoj. Mashtron ky që thotë besoj, ose që mendon që besoj, si ai tjetri ashtu. Kjo tregon që besimi nuk është ngulur thellë. E nuk është përjetuar. E nëse besimi nuk përjetohet, ne s'kemi dobi. Madje shpeshherë mund të kthehet në dëmin ton. Kur Zoti bisedon me farisejt në Injill, dhe është shumë i zëmëruar gjithmonë me ta. Asnjëherë nuk e ka fjalorin aq të ashpër se sa kundër farisejve. As me hajdutin në kryq, as me atë gruan që e kapën shkelje kurore, as me njëri nuk është i ashpër. Vetëm me farisejt. Pjell në për, ka shiqur. Shumë fjalë të tjera, shumë të ashpra. Mirë ju farisejt dhe shkronjësit. Është sepse ky është tipi që nuk kthehet. Dhe i thot më shpejt dhe do vinë kumerqarët, thot, dhe gratë e përdala, thot, në pendim, thot, se sa ju. E ka kuptimin që ato ndoshta mund të pendohen, sepse e ndjejnë që jetojnë mëkat. E keqja është kur njeriu mendon se është i drejtë. Dhe në këtë kategori futemi gjithë ne, që gjithë mendojmë që jemi drejtë. Për shembull, unë nuk kam dëgjuar ndonjëherë, ndoshta mund ta dëgjoj, ose se kam takuar personin, se mund të jetë patjetër, po unë nuk e kam takuar deri më sot. Që tregoj një histori e thotë që ishte fajim. Ndoshta ju mund të keni dëgjuar, po unë s'e kam dëgjuar. Gjithë historitë tregojnë se si ky ka drejtë dhe ka fajim. Dhe nuk po flas për mashtrusë, po flas njerëz që besojnë që e kanë të drejtë. Sepse sytë ta nuk e shohin qartë atë gjë. Të vetmit njerëz që
ndoshta mund ta tregonin historinë që ishin fajtor, kanë qenë shenjtorët. Sepse e shikon të qartë aty. Prandaj dhe ai ka shanse të pendohet kur njeriu e shikon qartë atë. Dhe ju tregoj vazhdimisht, qoftë në kish, qoftë në biseda, një thënie shumë bukur të Shënia Gojartit, që ndoshta mund ta keni dëgjuar, sepse kam përmendur në disa predikime, por ja vlen të kujtohet përsëri. Ju drejtonte njerëzve që ishin në kish, dhe ju thonte këtë fjalë. Nëse dikush nga ju mendon se është i drejtë, le të dalë jashtë nga kisha. Unë s'kam ungjill për drejtën. Që do të thonte që ungjilli është një mjekim. Dhe mjekimi është për të smurët. Nuk është për ta qenë shëndosh. Dhe ne nuk e marrim mjekimin, sepse mendojmë që s'kemi nevojë. Kur njeriu fillon dhe dallon që ka nevojë për mjekimin, ka filluar proces në shërimit. Kështu që është shumë e rëndësishme për ne të jemi serioz me besimin tonë. Sepse o besojmë, ose nuk besojmë. Nuk mund të jenë të dyja. Njeriu me dy mendje, shkruan Shën Jakovi, përsëri nuk i bëhet asgjë. Ai është personazhi që shpesh thonë as mish as peshk. Edhe kur flasim për këtë personazh, harrojmë që shpesh jemi ne. Tek e tjerët ndoshta mund duket, po tek vetja shpesh njeriu nuk e dallon. Mundohuni të jeni serioz me jetën tuaj për sa kohë jeni të ri. Se po bë zakon ajo nuk do shkulet. Do përsëritet po ajo historia e famshme e filosofit Thales. Kur ishte i ri, i thonte ema që të martohej. Thonë, ma kam kohë, thotë se i ri jam. I thonin kushërit, njerëzit rrotull, kam kohë. Pastaj kur u plak, dhe si ishte martuar akoma, dhe i thonin tash jam shumë plak, thotë s'mund martohem. Nëse ajo gjë nuk ndryshon në rini, ka shumë pak shanse të ndryshojë kur të rritesh. Eksperienca e jetës e ka treguar gjithmonë. Sepse në rini njeriu ka dhe fuqinë më të madhe, në energjinë më të madhe. Qoftë dhe mendërisht. Më vonë ndoshta mund grumbullohet eksperienca, që të jep një lloj urtësie, diturie. Po fuqia më e madhe e mendimit është kur je i ri. Se shumë njerëz mendojnë se kur do e bëjnë kur më vonë. S'do e bëjnë asnjëherë, po të mendojnë më vonë. Do thotë ja do e bëj dhe herë, pastaj do ndryshoj. Asnjëherë s'ndryshon. Ja gjithë ato për shembull që mbaj mend kur kam qenë unë i ri dhe mendonin të linin duhanin, do thonin do pi dhe një cigare nesër e do e lej. Asnjëherë s'e lënin atë. Se shpeshherë thonë njerëzit, ja do e bëj dhe herë dhe pastaj do asnjëherë nuk e bën ashtu. Ai që do realisht ta bëj e bën çast. Mos e neglizhoni kohën që jeni të ri. E mos mendoni që më vonë mund ta realizoni atë që s'e bëni tani. Qofse nuk do e bëni tani, do keni shumë vështirësi për të bërë më vonë. Sa më i njomt je trungu, aq më tepër shanse ka të drejtohet, nëse është trembër. Sa më shumë trashet, është shumë vështirë. I bie vetëm ta presësh. Zoti mund të bëjë mrekulli, ëh. Siç drejtoi atë kurrizin e shtrembruar për 18 vjet të gjithën, por kërkohet një mrekulli pastaj. Në kohën që jeni të ri, mundohuni ta keni këtë gjë. Merreni seriozisht jetën tuaj. Unë e kuptoj që ndoshta jetojmë në një kohë që ka një lloj agresioni kulturor. Informacione pafund që vijnë nga gjithë anët dhe krijojnë një lloj turbullire. Edhe materializmi. Po të gjitha materializmi, dakmia, vijnë shumë gjëra. Dhe ky lloj informacioni e dëmton njeriu. Dhe nga ana psikologjike ndodh gjithmonë. Kur diçka e bëjnë të gjithë, duket sikur është në rregull. Nëse mëkatin e bëjnë gjithë, është në rregull. Duket sikur. Ai po njësoj është. Nëse janë smur të gjithë, nuk do të thotë se jemi të gjithë në rregull. Jo se jemi gjithë smur, por duke e bërë të gjithë, duke e bërë shumica, kjo është fuqia e shumicës. Dhe një krishter i vërtet, se thosh, nuk duhet të binë në pushtetin e shumicës. Se të gjithë mendojnë ashtu, nuk do të thotë se të gjithë kanë drejt. As nuk do të thotë që shumica ndoshta mund të ketë drejt. Por ne
drejtësia lidhet me fjalët e Zotit. Nëse Zoti ka thënë ashtu, duhet të bëhet bindje ka shjeti mësimi. Sot, me qenë se kishim për kujtimin e të etërve të sinodit parë ekumenik, të 318 etërve, thjesht kuriozitet nga ana historike. Disa dokumenta thonë që ndoshta mund të jetë 250, por është vendosur numri 318 thon disa, sepse është numër biblik. Ishin 318 shërbëtorët që kishte Abrahami. Kuriozitete këto, nuk kanë lidhje shumë me e me qenë se kujtuam ato, po ju tregoj një historikun e Ariosit. Një element shumë i rëndësishëm në herezinë e tij, përveç krenarisë mendjes, sepse shpeshherë njeriu në arrogancën e krenarisë tij mendon që mund ta di më mirë, ishte edhe një raport personal. Arius ishte një teolog shumë i artikuluar, dhe shumë i Zotit sjellë, dhe shumë bindës në të folur, e njifte mirë teologjinë. Dhe shpresonte që të zgjidhte ai Patriku Aleksandris, kundroj Patriku që ishte. Por peshkopët nuk zgjodhen këtë, po zgjodhen Aleksandrin, i cili dhe ishte një teolog shumë i mirë, por një besimtar shumë i mirë, dhe për këtë arsye të zgjodhen. Dhe Aleksandri, që ne e njohim me emrin Shën Aleksandri, ishte Patriku që ndërzoi dhe diakon Shën Athanasin e madh, ishte një mbrojtës i madh i Trinisë. Dhe është shëmbrojtës në një qytet afër Afinës, Falo, ka kishë në emër të tij. Po, është shenjtor i kishës, është shenjtor Shën Aleksandri, Patriku Aleksandris. Dhe ky mbronte shumë Trinin, në kuptimin që 3 personat e Trinis kanë një qenie të përbashkët. Dhe një nga gjërat që shtyu Ariosin ta të sulmonte akoma më shumë ishte dhe zilia personale. Përse u zgjodh ky dhe nuk u zgjodhun? Nuk mund ta sulmonte direkt, po duke sulmuar me doktrinën. Dhe shpesh herë raportet personale që ne vendosim me njerëzit, me kishën, me shumë gjëra, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Sepse mund ndikojnë ndoshta në mendimin tonë. E padyshim që krenaria gjithmonë sjell zili. E zilia gjithmonë do sjellë sulme. Se çdo pasion nuk qëndron indiferent. Do bëj diçka. Dhe këto pasione që i kanë gjithë njerëzit duhen vënë në fre. Edhe freri i këtyre është pikërisht jeta shpirtërore. Kur ti e njeh atë. E keqja pastaj është kur ti i jep një arsye pasionit tënd. Sa herë dëgjonin mbrëmësor është një varg nga Psalmi Davidit, që thotë mos më lejo të rrshqasin fjalë të këqija, për të arsyetuar mëkatet, që do thotë për t'i dhënë një arsye mëkatit. Që thotë jo, unë nuk e bëj për atë, po e kam hallin, ai faktikisht për atë e ka. Ky është arsyetimi i mëkatit, që kur ti mundohesh të japësh një pasaportë mëkatit, ta bësh sikur për e bërë për një çështje të madhe. Faktikisht mund të jetë një zili banale, ose një inat personal. Të vigjilosh mbi zemrën, pikërisht këtë do të thotë. Këshilla që jepnin gjithmonë murgjit e njerëzit e shpirtëror që vigjilonin mbi zemrën tuaj, këtë do të thonte, ta kontrollosh. Sepse shpesh herë shumë pasione që mund të kemi ne i paraqesim si për çështje shumë të mëdha. Gjithmonë kështu është gënjur. Në emër të popullit, në emër të kësaj, se bëj për të tjerë. Në fakt, gjithse kush e bën për vete shpesh. Dhe vigjilenca kërkon një marrje serioze të asaj. Njerëzit që arrin dhe pranojnë që diçka nuk shkon brenda tyre, janë njerëzit që kanë shanse të shërohen. Këta ishin shenjtorët, të cilët dalluan që diçka nuk shkonte mirë brenda tyre dhe e morën mjekimin, që është ungjilli, dhe u shenjtëruan. Ne jemi thirrur të gjithë për këtë punë. E të gjithë kemi nevojë që të ndryshojmë. Por po e përsëris që në moshën e rinisë, nëse ndryshoni diçka do mbetet gjithmonë tek ju.
Edhe nëse nuk ndryshoni, do mbetet përsëri ajo tjetra. Sa më tepër kalojnë vitet, më vështirë bëhet për ta. Në çdo gjë, jo vetëm më shumë. Sepse njeriu, siç thotë Shën Siluani, është një qenie zakoni. Po ta bëj zakon virtutin, do qëndroj virtuti. Po të bëj zakon vesin, do qëndroj vesi. A njerëzit për shembull kanë shpeshherë disa zakone që nuk heqin dot dorë. Kanë vështirësi të lejnë kafen, për shembull. Se është bërë më tepër si zakon. Kanë vështirësi të lejnë duhanin. Nuk po flas pastaj për gjëra akoma më të rënda që është më vështirë për të hequr dorë. Po në fillim mund të heqësh dorë më shpejt. Po u bë zakon është shumë më vështirë. E çdo pasion tjetër, po u bë zakon është vështirë për t'u larguar. Prandaj nuk duhet trashur shumë ajo gjë, sepse është shumë më vështirë pastaj. Mos e neglizhoni moshën e rinis. Dhe mos kujtoni që më vonë ndoshta do ndryshojmë. Tani keni më tepër shanse për ndryshuar se sa më vonë. Jo se s'mund ndryshohet më vonë, po është akoma dhe më vështirë. Tani mund bëhet shumë më lehtë për të ndryshuar. Sepse besimi i vërtet sjell gjithmonë ndryshim. Nëse kalojnë vite dhe ne s'ndryshojmë fare, s'kemi besuar. Ja kështu i them duke qeshur unë disa. Ja, kanë kaluar 20 sa pashka, thash, keni qenë më të mirë para 20 vitesh. Do thotë që nuk është besuar. Sepse njëri që beson edhe përpiqet të ndryshojë. Dhe njëri që beson është i bindur dhe ka shi mësimit të Zotit. E duke qenë i bindur ka shi mësimit të Zotit, nuk e ndryshon atë. Sepse si çfarë ndodh në kohën e sotme sidomos. Çdo kush krijon Zotin e tij. Edhe njëri që e pranon ungjillin, po ca pjesë të ungjillit. Jo gjithë mësimin. Dhe fjalë për fjalë, fjala herezi do thotë zgjedhje. Që ti zgjedh disa pjesë dhe i le pjesët e tjera. I gjithë mësimi është një paketë. Nuk mund këtë e marr, këtë e lë. Zoti është i plot, nuk mund të jetë disa pjesë të Zotit. Një pjesë e vërtetës nuk është më e vërteta. Madje gënjeshtrat më të mëdha janë kur ka një pjesë vërtetë. Edhe herezit, prandaj ishin gënjeshtra shumë të mëdha se kishin një pjesë vërtete. Shumë veta mund të citojnë ungjillin jashtë kontekstit. Kështu thotë në Ungjill. Dhe ky lloj citimi nga Ungjilli është pikërisht për justifikuar ato pjesë që duan ata. Një pjesë shumë e madhe e mësimit të Zotit ndoshta në fillim nuk kuptohet, ose njeriu nuk mund t'i pëlqejë, që ta zbatojë ashtu. Duke u bindur ka shi asajt, bindja do sjellë fruta. Sot në predikim ju ritregova një histori shumë të bukur të Shën Janit të shkurtër. Kur u paqit Manastiri, i tha igumenit që çfarë do bëjmë këtu në manastir? Kush është puna ime? Igumeni duke qenë njëri shpirtëror me eksperiencë shumë të madhe, siç duket dalloi pjesë krenarie. Dhe i tha ti tha, dhe kishte i shkop fat. Merre këtë thot mbill dhe ujite, kjo është puna jote. Po ta bësh sot, padyshim që do revoltoheshin kundër tij. Ti të kërkon tallesh me mua, ose do thonin dhe mbajnë gjoja për të shenjtë, që si në sillet ne. Po përsëri u bind. E mori shkopin dhe e mbolli. Dhe uji ishte 8 orë larg në shkretir, që do thotë 8 orë për të shkuar e 8 orë për të ardhur. Kalonte gjithë diellin e shkretirës, gjithë ditën për të mbushur ujë, e për të jetur një shkop thatë. E kjo vazhdoi për 3 vjet. Dhe mbas 3 vjetësh, Zoti duke parë bindjen e madhe të këtij, bëri që shkopi të mbinte. E brenda natës të rrinte të jepte fruta. Igumeni në mëngjes i kputi frutat, i mlodhi gjithë vëllezërit në kish dhe ju tha: "Eja një hani nga frutat e bindjes." Edhe ne, nëse do i bindemi mësimit të Zotit, e do përpiqemi ta zbatojmë edhe kur nuk na pëlqen neve, padyshim që do ketë fruta shumë të mëdha. Dhe të parët që do shijoni atë fruta do jeni ju. Po jo vetëm ju, edhe njerëzit që janë rrotullish. Sepse ipen aq shumë fruta sa që ka për shumë njerëz. Por shpesh herë, sidomos në kulturën e sotme, ne kemi problem për bindjen. Sepse kultivohet vazhdimisht çdo kush do bëj atë që mendon ai.
Kur flasim për mësimin e Zotit, duhet kuptojmë që zbulesa nuk është një zbulim i joni, është Zoti që është zbuluar tek ne. Dhe ky është ndryshimi i madh ndërmjet fesë dhe filosofisë. Filosofi ndoshta përpiqet njëri të shpjegojë siç e mendon ai. Mund të ketë pjesërisht drejt, mund të ketë drejt. Një filosof kundërshton filosofin tjetër, tjetri ka këtë sistem, tjetri finon sistemin tjetër. Ndërsa në fe nuk është më kjo. Nuk mund të ketë disa besime. Unë e mendoj kështu, ti e mendon ashtu. Ajo është zbuluar nga Zoti. E gjë sa është zbuluar nga Zoti, ajo është e vërteta. S'mund të ketë të vërteta që i krijojmë ne. E njëri që shikon këtë formë, përpiqet që t'i bindet mësimit të Zotit. Edhe kur ai për shembull nuk i pëlqen. Zoti na kërkon që të falim. Nuk falim. Nuk bindemi. Sepse na duket sikur është humbje. Ta kmerremi, shumë na ka sharë njëri, ti kundërvihemi me sharje. Qofse bindemi, padyshim që do japi fruta. Po fruti i kësaj nuk vjen çast. Se ne duam për shkakun që bindemi në drek, e ndark. Ne tregova dhe historinë që i zgjati 3 vjet. E duke ecur në shkretir, prandaj dhe janë shenjtëruar ata. Sepse janë bindur se e kanë kuptuar që ai mësim është për të mirën e tyre. Ja si bindemi mjekut ne kur jemi smur. Na jep një ilaç shumë të hidhur, e pim, sepse besojmë që është. Ndërsa këtë ilaçin tjetër të hidhur nuk e bëjmë sepse nuk e besojmë realisht. Prandaj kur Zoti qortonte dhe nxënësit e tij nëpërmjet tyre dhe neve që thotë bes pak, e kanë këtë kuptim. Nuk e ka se ata nuk besonin që ekziston Perëndia. Besimi në Ungjell, kur mendoj fjalën besim, nuk është vetëm thjesht për shkak që beson se ekziston një Perëndi. Është që ti mbështetesh tek Perëndia. Zbaton atë që thot Perëndia. Kush më do mua, thot Zoti në Ungjell, i ndjek porositë mia. Dhe këshilla tjetër që doja t'ju thonja unë është që lexojeni shkrimin e shenjtë. Sepse mbasi e lexoni shumë herë, ai fillon bëhet pjesë e juaja. Dhe do filloni të citoni nga Ungjilli dhe pa e pas mendjen, madje edhe duke ecur rrugës. Prandaj dhe murgjve të vjetër ju kërkohej që ta mësonin psaltirin përmendësh. Sepse psaltiri ka psalme aq të bukura, saqë për çdo gjendje emocionale që mund të jemi ne, diçka nga ato do vinë në mendjen tonë e do të na ndihmojnë. Sa më tepër të lexohet Ungjilli, aq më tepër do bëhet pjesë e jonë. Se fjalët e Ungjillit kanë fuqi. Nuk ka qenë një zakon. Kur lexoj Ungjilli, na mbonin, poshtë mblidhen njerëzit. Nuk e di, jeni parë këtë? Vinë. Përse vinë ato? Edhe mund të ndëgjoj edhe atje ku është i ulur. Pse vjen dhe bjen gjuhë atje? Vjen sepse pikërisht ka qenë besimi që fjalët e Ungjillit kanë realisht një fuqi. Në kuptimin edhe material të fuqisë, i vjen realisht fjala, nuk është fjalë shumë e folur në erë. Se gjithsa është fjala e Zotit, padyshim që ka fuqi brenda saj. E sa më shumë të lexoni, aq më tepër do pasuroheni ju shpirtërisht. Dhe fjalët e Ungjillit do fillojnë vetvetiu t'ju pastrojnë dal nga dal. Një këshill tjetër që do ju thonja është që, sepse ne jetojmë sot në një kohë shumë të vështirë, njerëzit janë të vetmuar, me sherrë, me grindje, dashuria ndërmjet njerëzve është paksuar, madje edhe brenda familjeve është paksuar. Mundohuni të shpëtoni këtyre kurtheve. Sepse njëri egoist gjithmonë do jetë i mbushur me lakmira, me zilira, të cilat do shtynë edhe të përgojoj tjerët, të shaj tjerët, të bëjë atë gjë. Në asnjëherë nuk mund të shmangim këtë gjë. Është pamundur të shmangen gjërat të tilla, po të paktën mos jemi ne përhapësit e këtyre gjërave. Sepse zilia mund ta çojë njeriu në gjëra që s'e shkon mendja kurrë. Ja, dëgjoni
si e kanë akuzuar Shën Athanasin e Madh. Përveç tjerave do japun 4 akuza. 4 akuza që në atë kohë mund dënohesh edhe me vdekje. E akuzuan që ka shpërdoruar fondet e kishës. E ishte një asket. Çfarë do shpërdoronte? Edhe ti kishte, çfarë do bënte me to? Mënyra e jetesës ti ishte jetë asketike. E akuzuan si imoral, që kishte lidhje me një prostitut. Por në atë kohë nuk ishte koha digjitale, e nuk e njifte njëri fotografinë, ta njifnin se kush ishte. Dhe paguan një grua që dëshmonte për këtë gjë. Dhe ky nxori një tjetër. Edhe i thaj, po ku të kam takuar unë ty? Ti filloi duke folur kundër këtij, ishte ai tjetri, që u zbulua se si. E akuzuan për vrasje, se ku kishte vrarë një peshkop me emrin Arsen dhe me dorën e tij djathtë bënte rite magjike. Sot kjo mund duket qesharake, por në atë kohë magjia dënoi me vdekje. Dhe akuza e katërt, prapë që mund dënoi me vdekje, e akuzuan që po komplontonte kundër perandorit, sepse kishte vonuar dërgimin e grurit nga Aleksandria në Konstantinopolë që të bëjë kryengritje. Dhe për këtë arsye, nga 47 vjet episkopat, 20 vjet i kaloi në burg dhe në internim. Por, padyshim, që fjalën finale në histori e ka Zoti. Nuk e kanë njerëzit. Një thënie shumë e bukur e Shën Peisa Joritit është kështu. Thot do isha çmendur, thot, nga padrejtësitë që bëhen në botë, sikur mos ta dija që fjalën finale në histori e ka Zoti. Dhe të gjithë e njohin tash Shën Athanasin e Madh, emrat e tyre shpifse as i di njeri. Shëni Angojartin, një prapë shenjë shumë i madh. Nga akuzat më të ndryshme. Jeshtë internuan dhe rrugës në internim vdiq. Midis akuzave shumë të rënda, kishte disa akuza qesharake, sepse zilia e çon njeriu dhe e bën dhe qesharak. Për shembull, një akuzë ishte e tillë, qofse dikush do ketë shansin të lexojë një sinod që u bë që dënoi Shëni Angojartin, edhe janë gjithë akuzat e rreshtuara. Midis tyre ishin 2 djakon që i kishte përzënë ai, të cilëve ju kishin premtuar që do u bëjmë episkop, që i dolën dëshmitar. Një nga akuzat ishte kjo që ai s'di të predikoj, ai Shën nuk predikon. Për predikuesin më të madh të krishterimit. Dhe akuzat tjera shumë të rënda, deri komplot kundër perandorit e shumë gjëra, gjithsej internon. Dhe ata njerëz që u morën me këto, ndoshta nuk kanë menduar se thellë se çfarë po bëjnë. Edhe ne shpeshherë kur përhapim thashëtheme, përhapim gjëra, po bashkëpunojmë atë. Se ne nuk e dim se kush është personi për cilin po flasim. Ndoshta po shpifim kundër një njeriu shumë të drejtë. Padyshim që ato nuk mund të dëmtojnë një njeri të drejtë. Shëni Angojarti bën një pyetje retorike dhe i përgjigjet vetë. Thot, përse Zoti lejon, thot, që të shahet, shpifet i drejtë, dhe t'i bëjnë padrejtësira shumë. Pastaj përgjigjet vetë. Për 2 arsye, thot. E para, nëse ai njeri, thot, e duron me burrriet, e thot, do laj një shumë të madhe mëkatesh që ka bërë. Nëse s'ka shumë mëkate, do ketë një shpërbles shumë të madhe. Kështu që në 2 rastet është i fituar. Por jo të gjithë janë të fortë. Shumë ka njerëz që ndoshta mund të munden nga kjo gjë. Sepse dhe kjo është një shenjë, prove. Nëse dikush të shan ty, është një shenjë prove për të njohur dhe veten tënde. Ka 3 rrugë që do përgjigjesh. 2 të parat janë njerëzore, e treta është nga Zoti. Mund të jetë njeriu kaloj në depresion, trishtohet, hidhërohet, mërzitet shumë. Mund të bëhet hakmarrës, do bëhet si ai. Mund të shpifi 2 fishin, ose mund të shaj 2 fishin, ose mund të bëj padrejtësi 2 fishin. Këto janë 2 rrugët njerëzore. E treta është që ta duroj me burri. Madje edhe të lutet për të. Qofse bën këtë formë, ai do fitoj nga ajo gjë. Sepse nuk të mund të dëmtoj asgjë që vjen nga jashtë. Dhe ndoshta mund të ndihmoj se mund të jesh dhe i përulur. Ka qenë një shenjë i madh i kishës, ku ja them ti që ta mbani gjithmonë në mendje,
i cili pagunte njerëz që të shpifnin kundër tij, që të rrinte i përullur. Ne se kemi arrit atë shenjtëri, por kur tregoj këtë histori, shtoj edhe diçka gjithmonë nga vetja unë. Them ne jemi më me fat se ai, se i marrim falas. S'kemi nevojë që të paguajmë. Por ajo që doja t'ju thonja juve është kjo gjë, sepse pa dashje mund të përfshiheni dhe ju në gjëra të tilla. Edhe mund dëmtoni njerëz të dashur tuaj, njerëz të afërt tuaj, edhe unë di raste që njerëzit shpeshherë kur janë vënë akuzat të tilla kanë kryer vetvrasje. Dhe shumë njerëz për shembull pa kuptuar janë bërë pjesë e kësaj gjëje. Prandaj duhet jeni jashtëzakonisht vëmendshëm për çdo gjë. Jo për shembull dëgjoj diçka dhe për njerë flet një kundër një shoku ose shoqe ose diçka dhe për njerë për hapsit e thashëthemeve e këtyre vjen nga i zemër jo e pastër. Edhe sikur të jenë vërteta, një njeri me zemër të pastër mundohet që ta mbrojë. Pse nëna e mbron fëmin? Se e do. Është shenjë që nuk i do njerëzit. Njerëzit gëzohen shpeshherë ku dëgjojnë thashëtheme. Prandaj edhe kanë qef. Dhe sa më tepër të jenë ashtu, sikur gëzohen. Të paktën kjo përshtypje më krijohet mua nga fytyra se si ju ndrit për shumë për herë. E more vesh të? Dhe gëzohet. Aty s'ka si gjë për të gëzuar. Ja, para ca kohësh, pash një fytyrë të tillë, dhe më tha mua, po i the, e more vesh, i thashë, çfarë? Kush e thash, ne kam mbaruar në shkollë, u ndaj me atë. Se çfarë kishte aty për të gëzuar? Po këto sa herë bëhen rrotull, duken si gjëra të vogla, po janë shenja të një defekti shumë të madh në zemër. Prandaj dhe Zoti thot lum zemër pastrit, se do shohin Perëndin. Sepse njeri që nuk e ka zemrën e pastër nuk e sheh Zotin. E kur themi sheh Zotin, nuk e kupton asgjë mësimin e tij.